Shumë mirë. Atëherë, morëm kohën e duhur për të kaurdisur qepën, për ta bërë në këtë gjendje që është, të tretur komplet, duke ndihmuar me pak ujë her pas here. E vendosa në fillim vetëm qep me pak krip për të hequr lagështinë e qepës për ta farë, dhe tani kemi kaurdisur, pra kemi tretur. Ndërkohë në një tigan tjetër, nëse do të isha në shtëpi, do t'i bëja këto të dyja veprimet këtu. Do kaurdisja qepën çik më parë, se jo deri këtu, do t'i hidhja mishin dhe për arsye kohe unë i bëra veç e veç. Pra, nëse isha në shtëpi, do të kisha hedhur mishin të njom, kuptohet, dhe do të më merrte me kohë 20 minuta, ndoshta edhe gjysmë ore. Do t'i kaurdis të dyja së bashku tani. Sepse me që këto, po. Jo, jo, sepse jemi duke bërë se kemi thonë çfarë recete po bëjmë. Se i ikëm vrapë vrapë të dorë, prandaj. Po shumë të drejt, po ti e ke mendjen e dorë, është vetëm mund. Po ç'do bëjmë në shkret tani? E ke mendjen e të tërë. Të të tërë. Tani këtu së bashku do të bëjmë pra byrek me mish, me qep dhe me domate. O zoti mall. Kaç doja nga ti? Tani vazhdo. Është shumë të drejtë, shumë të drejtë. Po ja jo, pra. Është shumë e rëndësishme për ta treguar sepse është një gjë kaq e mirë, ta do dalë një gjë. Dhe i shishëm. Shumë keq që këtij edhe po kërkoj sot, unë nuk do t'i jap. Jo, sot jo. Me diet. Sot jam, jo, sot ka ca ditë që jam me diet. Djetë, djetë, po barku aty që ndronë më i vjotë, nuk e di që të bëj më. Jo, së shë vërtet. Duhet të bëj dhe i liposukciona, ku di unë nga këto operacionet plastike, me thithje. Po kam frikë të shkëtapet që mësë bat ditin dhe zorët pashkëve. Ku di unë të që ndodhë këtej. Tani, për bërës kemi 3 kokra qep të më dha, kemi 500 gram mish, një tepi, u dhe dy, si pas shies për t'i neutralizuar ato aromat e qepës. Këtu kam gati 400 gram domate të freskët, mund ta merrni këto domate nëse jeni në instin tjetër të në kuti. Po. Po do mund thash ta marrë në kuti, thash po me që domatet janë të pjekura. Vetëm se këtu tani kjo domatja do shumë kohë për t'u gatuar. Nuk kam çfarë bëj. Do të hedh një herësh. Un tani që mos ket lëng, ajo sot do ndëri lëng se e pat vetë ju se qaj kam bërë qepës unë, po të meru qepa prej me esot. Do t'i hedhim sa? 2 të kapura, as 2 lug jo, po 2 lug kur themun shesh me oriz. 2 të kapura me oriz, ok. Bësh shumë e shishme, diku që e preferon mund t'i hedhë dhe 3, po unë t'i hedhë dhe nuk e di ka një shije të mrekullueshme. Edhe qumshti me sashon edhe veza? Esh, tani qumshti është hesap më vete. Ashtu ë? Po. Pse? Ndo një herë, ja, si që ne këtu që kemi kondicioner, qepët, ato qepët, më falë. Petë. Shiko peta, u tha, filloj të plasaritet. Por unë zakonisht këtë punë e bëj edhe pa qënë peta. E tharë. E tharë, të hedhë që kripë këtu tani njerë. Këtu, kripën, do të hedhë pak nane gjikë. Me nane gjikë shkon shumë këlloj bjureku. Ne kemi të tharë, nëse ju e keni të njohë mund të agrini. Ja, shipe, si e ruan gjyrën, kur e thanë gjethë, unë e thanë gjethë, gjithmonë. Shumë mirë, shumë mirë. Edhe nuk e coptoj në momentin që do t'a gatuaj, i adhe piperin e zi. Qfar arome. Dhe këtu edhe pak do t'a lë, sigurisht do t'a lëja qik më shumë, do t'i idhja dhe në qikuj, se do pak, shpejt orizin, pasaj pëj mua betë. Po, që pëj me orizin? Ma shplenq. Dhe t'a shpëllaj, okej. Edhe flasim pasaj për vezën. Okej. Ato që më kanë dikur dhe herë të tjera më kanë parë që unë kanë bërë vyrek, e di që unë për t'i njomur petat dhe që petat jetë e butë, po ndahet petat dhe nga njëra tjetra shumë mirë, ke bëjthjesht me vaj. Ma dhe kjo në ndimon që edhe mos të hedhim shumë vaj. E kemi lënë në grafik, do të shikoni, unë shkruaj vaj, se se cili ka preferencat e veta për ndyrën. Okej, me që përmonte... Kam hedhur... Po, ja, janë orizi, ka bërë gati. Bravo, një lug e gjys vaj kam hedhur tek qepa, dhe ke mishi po thuaj se nuk kam hedhur fare. Ka një ja orizi. Hedhën dhe orizin. Një. Kaq, dy. Këtë pun mund të bëni edhe me këto dy... Me të kapurat. Bravo, ja. Me duar. Kaq, një ashtonë. Ndërko që regjia të nëjapit tani grafikën, shumë përbërësit që duhet për të realizuar këtë recet. Recet fantastike, kjo është mbusha që po shikoni. Pra po bëjmë një byrek me mish, me qep dhe tomate. Duhet një pako
për petash, mund t'i bëni edhe petat nëse dëshironi, mund t'a bëni edhe petat, po keni nerva kohë kapni vetë. Tre qep të më dhamë, falni, duhet 2 thelpi hudhër, 500 gram mishi grirë, 3 domate, rreth 400 gram afërsi. Pra, 2 lukë gjele oriz, krip, piper, izi, 1 lukë gjele nëne gjikë të thatë dhe vaj ulliri. Këto janë përbërës si që duhet, nuk e di nëse ka më përbërës, apo është tjetë që... Ah, okej, okay, a i qumë shtimë përbërë shumë kurios. Ja, qikë, shumë pak fare ujë do t'i hedhë, se ju e dini që dozi qikë orizi. Po, duhet pak. Ja, kaqë. E lëmë tani vendosim kapakun dhe të zjenjë këto të gjitha së bashku. Ku kemi kapakun? Kamu këtu. A, ah, jetë e kështë. Dhe i zjem e ngrejmë temperaturën dhe i lëmë që të zjenë së bashku. Ja, këto duhet mund të ishin zirë për shumbull edhe gjatë kohë që ne kishim reklamën e BSTV, sepse na... Na prishin qik pun, na prish, por... Pak, të drejtën, po që të bëjmë tani? Shiko, nuk po, nuk, po më shpjegoj e vezën me qumështin tani. Tani, si do të bëjmë këtë në vënd të mos jetën vetëm vaj? Po. Që petat në rrje but, të ndatë nga njëra tjetra, marim një kokër vezë, që në ra një qik cikër këtu. E që s'ka problem fare, se... Po, sigurisht që s'ka problem, se në, nuk në ndodhë vetëm sot, në ndodhë në ndodhë për herë. Më ndodhë për herë. Po. Pak krip. Dhe në këtë moment do të hedhim vajin. Ta hedhim vajin? Po, nëse do t'ishte bëreku pa mish, ne do t'hedhim vajin 120 gram. Do më dyri gjatë ka fejë gjusë. Po me që kemi me mish, do hedhim qik më pak. Më pak, okej. Okay. Vëllë më t'uaj kur të ndaloj. Po. Ja, tani ku një finxhan. Edhe një gjysëm do t'a kursejmë në një gjysëm, mjaft. Pra, i trazojmë të dyja se po t'hidhnim qumshin, do n'a dilë të vaj i sipër. Dhe në basi bëjmë këtë vezën, kripën dhe vajnë, si salt, hedhim këtu, është 250 ml qumësh, hedhim qik më pak, një gotë. Shiko lëshohet, lërohet dora dhe këtu nga shkryuar një salt shumë e mirë. Kjo tani është masa, që unë lak petët me që farë dëlloj bëreku që tjetë. Edhe jam bërë dhe i kripur, nëse është i kripur, aty ke kripa që hodha, e rezervoj dorën në qikë më pak edhe jemi në regu. Tani këtu unë i kam vendosur një 4 petë. Pa, tek tava. Tek tava. Mund të bëjmë që të shtrojmë mbushjen direkt në mes, në basi kemi bërë gjysmat e petëve. Këtu kam petët. Pa, i kalojmë këtej petët që timi më? I kalojmë këtej. Edhe mi e palbani, kam bulluar për arsye që mos të më thajnë më keqë. Më keqë? Se pak janë farë në të të drejtë, është efekti kondicionerë, nuk kemi të zbëjnë. Nga sa feta do? Shiko, spërkatja bëhet mirë në dy feta, kure kemi me vaj, po ashtu dhe qka të tjilë do bëjmë edhe sot. Tani këtu po vjenë, kjo i rritëm qik temperaturën, se s'kemi të zbëjnë. Ja. Ta trazojmë, për që e trazojmë? Po, ja. Po, ha. Sprish pun. Ta regulojmë. Tani, gjithmonë, spërkatja fillon nga anët. Nëse kemi lagur anët, aji kremi, apo vaj, qëfar do lloj gjëje që tjetë, shkon vetë në qendër, ja. Kaq, e spërkatëm komplet, petën. Ta mbyll pra? Tani, s'kemi qëbën, dhule, hiqë, se do t'a hedhim, nëse do bëjmë bëreku, s'kemi qëbën. Kam visat e din. Që duhet të rinjtë edhe pak më shumë. Duhet të rinjtë edhe një qikë më shumë. Ma e bon. Vetë budzova. Ja, edhe unë, më falë, më vjen keq. Edhe zjarë i ka fri nga unë, dhe thëmë edhe unë si ti. Unë thëmë që t'ja hedhim her pasere, jo t'ja hedhim bushjen në mes vetëm, për arsye se kur ham në njerë nga delë këshu, një mas nga derdet në pjatë, kurse këshu e përthith peta, ndërkohë, unë këto petat i kam gjysëm të pjekura, po janë peta shumë të mira. Tani, dy fet do, dy ku? Ok, dy t'i përra gati, ke ketë, të ndimoj edhe unë paksa, nga dy e nga dy. Nëse do t'ishin petat e njoma, mund t'i rrudhë një këshu në mes, sepse ndimon nuk bëhet këshu një pet, njësh si balt, për e vim bëreku, po bëhet shumë i mirë. Tani, gjithmonë këte nga anët. Nuk e di kur i bënd t'i bërë që të më bukët shumë e letë.
Kur duat i bëj unë shtëpi, pastaj më duket shumë e komplikuar. Jo, komplikuar se si të bësh këto gjërat gati, shtrimi s'ka asnjë gjë. Po pra, prandaj më duket mua kështu. E thjeshtë fare. Shumë e thjeshtë. Më jep dhe dy? Do të mbushësh me? Jo, po po, po lë katër. Okej. Mirë, ja dhe dy. Tek e ke. Tani kur hedhim në mbushje, nuk hedhim nga kjo salca që kemi përgatitur, por hedhim mishin. Hedhim mishin. Se dhe mishi ka pak lëngun e vetë. Po. Ja. Sa i mirë do dalë këtë bëreku. A, kësë diskutojnë, po qaj halin tim, që zdoj ha dot. Pas një cepë për ta përvuar jo, përshimë. Jo, jam shumë stoik në vendimin që kam marrë. Edhe të cestë... Do t'ju tregoj unë se sa kur do t'a prishi, ja? do t'u tregoj shti sekretet. Ja, do t'i tregoj se unë pa bërë në i recetë që ty... A më hëtë të shëja, disi i ka pje unë, bje që bërja të mbëllësime... Po ka, jo, po kam shumë i natë këshu. A disi, me vrapë... Këto receta drastike, dy, jo tre. Jo, më falë, e kam këshu. A di dje u bën ato mbëllësirat e leta, ashtë të mija, sa i pashë, marë e emisioni, i ka me vrapë. Ne hanëm këtu, njëri e bëndë, titri... I ka me vrapë, më dole nga studio me vrapë. Iku, sa që... Entela, disi ta Entela? A je ka mirë, tha. Se da jo me dieta dhe për që bërje provovi një qikë, tha. Entela është... Producentja. Shefja, këtu. Edhe... Tha, a i djali tha i ka mirë, a i ka bilin ka që ku do veja? O, nuk e kuptojnë, ka njëzit e cilët janë të dobe dhe thonë jam e djetë. Pra... I urej pa mas... Jo, be, nuk urej të është... Më shumë se sa... Jo, jo, i urej... Më shumë se sa ata të cilët mund të hanë gjithë shka edhe nuk shdoshën, si që është Eriona. Pa... Të mërshme, do me thonë, ata janë njëzit... Pra, horoskopi Erionës, nuk kemi qa bëjmë. Qa ti bëjmë në O, na farë. Ka që farë. Këshu është kur jeme vrapë me vrapë. Ja, këtu kemi pak, po s'ka problem. Letë jenë këshu në përtë, se plëcojnë ato gropat poshtë. Ky lëngu dhe avujt e kësaj, do të bëjnë që orizi do të... Po pa tjetë. Do të zjerë, se nuk ka zjerë, është gjysëm i zjerë këtu. Tani, dy pejta do mi lëshë. Ja, dy ke këtu, e dy të lashë. Shumë vukur, ja. Në në dymi, po në dyja. Shumë, ja. Mirë që, ti domate futu këtu. Mos në dilë ndaj. Ta një shtojme dhe pak. Dhe nuk do t'jeti ndryshëm, a? Jo, po ne nuk i hodhëm. E pat vetë nga masa, po. Nuk i hodhëm shumë ndryshë. Këto doja fusë. Që ta një. Okej. Ja zbus një qik mirë këtu. Cepat. Po, se këto nuk bëjnë gërsheta që ti bëjmë në zë janë tharë. Po. Po. Se mund bëshin dhe gërsheta. Po, kur është peta dorë, aty është gjithë sekreti. Ke ajo ana, ke ajo themra. Okej, mirë. Tani ka ngellur, që të bëjmë? Tani ti vejmë edhe atë petën tjetër. Sipër? Sipër, do të vendosim në temperaturën 200 gradë, bukët dhe byreqit, do t'a përsëris dhe mos u mërzitni, piqe në temperaturën 200 gradë. Për sa minuta? Ndërsa, për 30, 25, 30 minuta, aqë, nuk e kam më tepër. Ndërsa, kekët, pastichet, 180 gradë. Oke. Do të shkojmë tani në publicitet, do rikthehemi vetëm pas pak, ne do vendosim edhe petët sipër dhe do i lagim e do i fusim në furrë. Ndërkohë ju do shkoni edhe me Erionën më pas për të informuar. Me një bish luge. Me një bish luge. Që vendosim këto kështu, e vendosim çik kështu më brenda këtë. E rregullojmë. Kështu që shkojmë reklama edhe rikthehemi vetëm pas pak.